Shonë me të që selamet ty, Allah me të që përshëndeti ty, Allah me të përshëndeti ty, kur ti banë sabër për lirit Zotit, Ulaika alejhim salavatur min rabbihim wa rahme, edhe për ta ka përgatit Zotit selame dhe mshirë, wa ulaika humul muhtedun, edhe ata janë njerëzit e uzum në rrugën e drejtë. Për këto, nashta, për me kuptu ose për me kristalizu ma shumë, temën për cilën po flasu, nashta ja vlen njeriu ka i herë me mi përmend disa shembuj. Thuhet, treguhet në kohën e Isait a.s. ka dalë Isai a.s. me shëtit edhe e ka po një njeri. Ai njeri i verbër, nuk kanë dëgju, i smut për lkure, po në gjendje shumë të vështirë. Paramendoj çka po thot ai? Po ban do, po thot, o Zot, falënderimit të kuft ty, o Zot, që më keruj për shumë sene që i ke sprovu njerëz të tjerë. Po vytet Isai a.s. për thot, dhe ti për ban që do, nësë për shëqka, ta në të zeza, ti me ty ka kanë që do, në vabër pas ka sprovu Zot i shumë. A dini që ka thot aj? Thot Allahu që dëshonë hu ma ka dhonë një mendje që mendoj. E ka mendje në shëndosh. Me ta, po e falenderoj Zotin. Zotin ma ka dhonë një gjuhë, me cilën po e përkujtoj Zotin. Allahu ma ka dhonë një zemër, e cila për i ka frikë Zotin. Për dhe i sot që tu i kam shëndosh edhe i kam mirë, bjedh në lanë manin mu për kërgjohë tjetëra, pa me në analim në lajherë një këshyra. Qa? Kolegët në ndodhë në herë ndër një fatkeci, që ka thojna? O Zota, s'pate kuj mja quve shmua, më skut për i kuj sturga, qka shumë për njerëzva, qka u bo me neva, vesh i sturë që të sene për ndodhë, e këni që dorë, a ku ndodhë të qka, zdi qka u bo, vesh të na që do, shumë njerëz të shumë, qka po dhëtë kë? Po e falenderën Zotin, e ka mendje në shëndush, po e falenderën Zotin, e ka zemrën në shëndush, po e falenderëm Zotin e ka gjuhën në shëndosh. Na sot mirat i kena për Zotit, në momentin kër Zotit na sprovon me një diqka të pa këndshme. Qka bojna? Me njëherë drillet, me njëherë një drillet i moni njerëzve, jo vlazën deshma. Në momentin kër Allahun që dëshonë na sprovon me diqka, sprova që du të me konë? Sprova du të me konë forcim për neve. Ka thonë njoni për djetarëve islam, për selefit, për njerëzve të partë të metit islam, thot sprovat i godasin tri llojet njerëzve. Për një lloj njerëzve, sprovat janë forcim. Për muslimanët e mirë, sprovat janë forcim, e forcon sprova. Kur Zoti të sprovon, ai e kupton që është në rrugë drejtë dhe sprova e forcon. Musliman, lloji i dytë janë musliman deri dikona, çka bën ata? Kur ti vjen sprova, i kthjella, janë nxjerr gjumin. Janë kon gjumë. Në momentin kër Zotit ja qenë një sprovë qka, a ke po ka herë. Balla, ka vdek një antar i familjes. Me një herë i shenja njësë një 2-3 vetë falje, në semë, se kanë të sprovë, a i ka këthjel baka, ju ka dojnë gjumin, janë kon agonin, gjumë janë kon. Loj 3 qka janë? Sprovë ati që jesin sërnish këtë që shtë të bukë, Pse? E kanë pas taklit fit, ju do sprova, qka derë komplet, largohet komplet. Inshallah Allah që në shonë nga banë me kopi lojt para. I cilit kër i vërdet, sprova qka ban, sprova i forcan ata. Eventualisht, edhe të i dyti nuk ka vërdbauna, edhe të i dyti qka nuk fjell. E shala Zotin arun të lojë të rejtë, cilë kër i ndodhë dë një spatkeci ose ndë një sprova, qka bojnë, dalin mana, i parfor me hupin kontrolën bi vetë vetën, nuk munën me kontrolu vetë vetën e tyre. O shumë interesant, edhe me qitonë dhe po e përfundaj, është një shprehi të nasi njerë në përgjësi e kena zakon, kur Zotit nas provon me diqka, kena qef me shkullën jo anku njerëzve, sidomos a i keni po mas lufte, o dorë fërë në modë që kjo aspekt i ankesës, me kanë të rishë, marë s'ko ko, pa pënsi, fuga lak, s'konje, ndryshojnë në akur që është për fjallë, që është anku. Ka thonë një për djetarë në islam, ka nësë janë kush, ankojëve të Zotit. Ankojëve të Zotit, mos më ankojë të Hasoni Husejni. Nësë ankush, ku ankojëve të Zotit? Pse? Ka thonë se njerëzit
që ankohesh në ta, ja e ki mik, ja e ki armik. Nëse ankohesh mikut, me të një së mund në shkuqate që mërzita, e leo pa djolla, me që ke mërzit shkretina, me të një së mund në të kuqate, shka anka, e së mund me të një e shkatrana dhe ato, mikun, njeri që dënë për hirtë Zotit. Kurse nëse shkohesh më jakë, shkojnë dhe ankohesh armiku, qka bëhet? A ti e rritë të zemra, a i bëhet zemra marë armikut kur t'ja ankohesh. Për që ta, adresa joj, kur na kena ankesa, kush është? Ankesa joj është Zotja. Mi grit urt, dhe thonë, o Zot, ty po të drejtura për që të bere. O Zot, ty po të drejtura për që të lashe që e ka. O Zot, ti ja i cili më në zhjilë, o nuk di. O Zot, ti të në nëzdi. O Zot, ti mund në shumë smunësh. O Zot, ti mund në shumë smunat. O Zot, ti i fuqishëm, unë jam një dëpt. Për që ta, këthimi jonë është të këzuti. Për që ta, qëka do të thonë? Do të thonë, inna lillah, o inna ilaihi raji'un, na jena të Zotit, edhe këthimi jonë ka me konë të Zotit. Inshallah, Allah është dhe shumë hu, na i pas të mënshme, me jetu, si musliman. Edhe për Allah është dhe shumë hu, na ka dhënë urdhën që na me dorë për i soj botë, inshallah, Zotin e mësëm me vdek si musliman. Inshallah, Allah është dhe shumë hu, momentet kur na sprovan, qoftë në sprovat mira apo të këqija, inshallah, Allah është dhe shumë me mësëm me po sabër, edhe me falendëru Zotin për ato që e ka të dërgu. Inshallah, Allah është dhe shumë hu, e pranën këtë gjuma për i neve dhe pranën këtë punë të dhe vepra të mira. Kullu kohë hada,